Liliana Cingu, valtarja e njohur e ansamblit kombëtar të këngëve dhe valeve popullore, është rikthyer sërish në skenë. Jeta e artistes ka qenë lidhur në mënyrë të pashmangshme me valen. Lili, ashtu si që thërasin të njohurit, ka krijuar një personalitet të saj tipik, jo vetëm në skenë, por edhe jashtë saj. Ndaj dhe gjurmët që ajo ka lënë, kudo si në Shqipëri, ashtu dhe në përbot janë të shumta. Jeta ime ka qenë valle, brënda dhe jashtetit. Vula ime ka qenë kudo, ku unë hapja krahët dhe kërsenja Shqipet. Duhet jemi të lidhur shumë mas valle, se kur hap krahët e Shqipes, je një Shqipe. Unë them që nuk ka largim valja. Valja është jeta për vëndin tonë. Në që se neve do të përfesojmë vëndin, do të akërcimë valën, ose do biri muzika, do vishet kusumi, aje është përfesim për vëndin tonë. Valja kur nuk vdes, është perë. Ikona e valës shqiptare shpre emocion jo vetëm kur kujton fillimet e saj në skenë, por edhe për punën e pandarshme me edukimin e brezit të ri në krijimtarim popullore. Emocione më të mëdha më kanë dhënë kur unë isha në moshën e këtyre të rinjve që sot janë, një 19-vjeçare, kur Gjedani Art në Dijon u vu në qafën time. Unë jam shumë e lumtur kur futem në sallë dhe shikoj atë rini që me përkushtim e lunë Shamin, e hedhë këmbën, e kërcen dhe më të vërtet djersit, ajo është diçka që i ve vullën institucionit, ansambli është jeta e vëndit tonë. Gjatë karierës së saj, Liliana Cingu numëron me 10 trashëgime, urdhra dhe medalje të ndryshme kombëtare dhe ndërkombëtare, si dhe është nderuar nga Presidenti i Republikës me urdhrin Mjeshtre e Madhe për kontributin e dhënë në valën popullore shqiptare.